Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta siguroi sot diplomatat evropianë se do të dekretojë më njëherë ndryshimet e kodit zgjedhor të miratuara të enten nga parlamenti duke respektuar marrëveshjen e 5 qershorit. Zoti Meta i bëri këto komente pas një takimi me ambasadorët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë së Bashkuar. Presidenti Meta theksoi se e ka rëndësi veçantë vazhdimi i punës në këshillin politik vetëm me konsensus dhe gjithëpërfshirje. Çdo prekje një anshme e kushtetutës do të konsiderohet si akt i papranueshëm që synon si të asgjësojë shtetin e së drejtës demokracisë dhe të artmen evropiane të Shqipëris, deklaroj Zodin Meta pas takimit me diplomatet evropian. Pas ti takimi, Zodimeta zhvilloj një tjetër takim me kretarën e partiz demokratike të opozitës Lurëzim Basha, me të cilin vizedoj sërish mbi dekretimi në shpejtë të ndryshimeve në kodin zjedhor që dole nga marveshje e pesqërshorit. Zodit Basha i kërkova të vazhdoj punën në këshillin politik me fryma në konsensusit tuke mos rëm prej provokimeve, theksoj presidenti Meta në njoftimin e këti takimi. Një dit më par, parlamenti me shumit socialiste miratoj me 99 vota ndryshimen të kodin zjedhor të akorcuara më nëtë qeshorë mes parti socialiste dhe opozitës jash parlamentare. Kërëministri Edi Rama deklaroj në seancë se Shumica nuk po e voton dhe me zemër, por si një shenjë kompromisit nevojshëm, votat për marrëshin e pesë qeshorit u dhanë edhe nga pjesa dërmuse opozitës parlamentare, e cila në këmbim ka marrë në bështetin e socialistve për ndushime kushtetuse që apin rrug listave të hapura dhe shmangin koalicionet në formën e organizimit të derit anishëm. Demokratët dhe aleatë tyre kanë kundushtuar me forës një aktë të tilë që si tyre do të ketë pasojat të papareshikushme për qëndrushmërin politikës në vendit duke folur për një vendim të një anshëm por Këriminstri Edirama pohoi se ndryshimet kushtetuese do të votohen javën e ardhshme në parlament Miratimi i marrëveshjes 5 qershorit u përshëndet nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë Ky akt respekton marrrëveshjen e bërë nga gjitha partitë dhe e çon Shqipërinë një hap përpara drejt bashkimit evropian Përgëzojmë gjitha partitë që, që u siguruan që marrrëveshja e 5 qershorit u arrit, u respektua dhe u zbatuar në mënyrë gjithpërfshirëse dhe transparente thuhet në qendrimin e Ambasadës Amerikane edhe Komisioneri për zgjerimin Oliver Varelli dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë për shëndetën votimin duke theksuar sa i përmbush një nga kushtet kryesore për të filluar negociatat e ndarësimit në Bashkimin Evropian, si shtuar në konkluzionet e kshilit të 25 marsit, si pas delegacionit të bëjes, dispozitat e reja legislative do të japin Shqipëris një kuadrë zjedhor me integritet dhe standarte transparente më të larta bazuar në rekomandimet e OSBE Odirit. Për zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.